Sot do doje që të hapim Biblat tona në letrën e Romakëve, Romakët kapitulli 9, edhe vargjet 6 deri në 23. Me të thënë të drejtën, kjo do 3-4 predikime, unë por përmblez në një. Romakët 9, 6 deri 23. Por kjo nuk do të thotë se fjale Perëndisë ra poshtë, sepse jo të gjithë që janë nga Izraeli janë Izrael, as sepse janë pasardhës të Abrahamit janë të gjithë bi, po në Isakun do të quhet pasardhja jote. Do të thotë, nuk janë bi të Perëndisë ato që lindin prej mishi, por bi të premtimit logaritën si pasardhës. Sepse kjo është fjale premtimit. Në këtë kohën do të vi dhe Sara do të ketë birë. Dhe jo vetëm kaq, po edhe Rebeka mbeti 7 zën nga një burr, Isaku, ati jon, sepse pare se të lindin fëmit dhe pare se të bënin në ndoni të mirë atë keqe, që të mbeti patundër qëllimi i Perëndisë për të zgjedhur jo si pas vepreve, po prej ati që thëret, jo tha saj, me i madhi do të shërbej më të voglit. Si që shkruar, Jakobin e desha, po Ezaun e ureva. Qëpar të themi pra? Mos ka pa drejtësien të Perëndia, kur mos qoftë? Sepse a i thot Mojsiut, do të kem mëshirë pra atë që do të kem mëshirë, dhe do të kem zëmshuri pra atë që do të kem zëmshuri. Kështu pra, nuk varet as prej ati që do, as prej ati që vrapon, por nga Perëndia që ka mëshirë, sepse shkrimi i thot faraonit pikërisht për këtë gjë të ngrita, që të tregoj të ti fuqinë time dhe të shpalet emri im në mbar botën. Kështu pra, ai që ka mëshirë për atë që do, dhe ngurtëson atë që do. Ti do të më thuash pra, pse ende më qorton? Kush në fakt mund t'i rezistoj i vullnetit të ti? Po kush je ti, o njëri, që i kundër përgjigjesh Perëndisë? A mund t'i thot ena, mjeshtrit, përse më bëre kështu? A nuk ka val pushtet poqari mbi argjilën për të bërë nga po a i brum një enë për nderim dhe një tjetër për zhënderim? Dhe qëfar të thuash nëse Perëndia, duke dashur të tregoj zemërimin e ti dhe të bëj të njohur autoritetin e ti, duroj me shumë zemërgjërsi e në të zemërimit që qënë bërë për prishje dhe që të bëj të njohur pasurin e lavdis e ti, ndaj e në vetë mëshires të cilet i përgatiti për lavdi. Një nga doktrinët më të mistershme edhe më të debatuara është doktrinën e zgjedhjes së pakushtëzuar. E përmbledhur, kjo doktrinë thot që Perëndia para se të themëlloj botën ka zgjedhur kush ai do të shpëtoj. Jo për shkak të meritave të tyre, jo për shkak të veprave të tyre të mira, jo për shkak se ai ka parashikuar se do të besojnë, po thjesht sepse ky ka qenë plani i ti i mirë. Dhe kjo doktrinë është rjedhimi i natyrshëm nga të që pam razën e parë, nga shturja radikale. E pam razën e parë që njeriu është i vdekur në fajet dhe në mëkatet e ti. Prej natyre, zemërimi i Perëndisë është mbi të. Ai nuk mund të kthehet tek Zoti. Ai nuk ka jetë në veten e ti që të mund të bëjë ndonjë gjë që t'i afrohet Perëndisë apo të shpëtojë veten e ti. Ai është një armik i Perëndisë. Dhe si i tillë, a i gjithmon do të bej një zgjedhje një jetë. Të shkoj kundër Zotit, të shkoj kundër ligjit e ti, të shkoj kundër uzët dhe porosit e Perëndisë. Dhe prandaj është e nevojshme që Perëndia të bej diçka, që a i të na zgjedhë,
Dhe kur flasim për zgjedhje, nuk është në kuptimin e zgjedhje të përgjithshme. Kur unë hy me flete në votimit për para mund të lexoj atje PS, PD, PDL, PDK, çfarë të ketë tjetër, edhe unë zgjedh kë parti dëshiroj të ketë vota ime. Por kur Perëndia zgjedh, është më shumë se kaq. Është që ai vendos me një vullnet të hekurt që të shpëtoj këtë njëri nga mëkati. Është të veqoj këtë person për shpëtimin dhe është në vërtet e pa kushtëzuar. Tani në Romakët 9, ndoshtë Romakët 9 është pasazhi më i mirë i Biblës për të shpjeguar këtë doktrinë. Mirë po, më qenë se Romakët 9 është shumë i ngjeshur. Është si atë koncentrat që ke nevojë të shtosh ujë. Do doje që ne thjesht me Romakët 9 në dorë të kalojmë varg pas vargu të kuptojmë argumentin e palit. Është rëndësishme në çdo doktrinë që ne kemi, jo të nxjerrim konkluzionet tona, por që të lejojmë fjalën të flasë vetë. Pastaj të nxjerrim konkluzionet. Dhe prandaj do doje që ne të shikojmë këtë pasazh për të kuptuar se çfarë na mëson Perëndia për doktrinën e zgjedhjes. Tani, këtë pasazh mund të ndahet në tre pjesë, tre pyetje që Pali na drejton. Pyetja e parë, a është i besueshëm Perëndia? Tani, në kapitulli 8 të Romakëve, Pali ka qenë duke na treguar disa të vërtetë të mrekullueshme, që asnjë gjë nuk mund të na ndajë nga dashuria e Perëndisë. Që të gjitha gjërat bashkë veprojnë për mirë, për ata që duan Zotin dhe janë të thirrur sipas qëllimit të tij. Perëndia po na tregon në Romakët 8 që shpëtimi ynë është i sigurt dhe i përjetshëm. Nuk mund të humbasim atë kurrë. Po mund të kemi një siguri kaq të madhe? Një njëri e ngre një pyetje. Po mirë, po Izraeli, si mund të besoj unë fjallën e Zotit që shpëtimi im është i përjetshëm, i sigurt, kur kemi rastin Izraelit? A nuk bëri Perëndia premtim pas premtimi me Izraelin? A nuk bëri Perëndia një beslidhje të përjetshme me ta? A nuk zgjozi Perëndia Izraelin si popullin e tij të veçantë? Po, çka ka ndodhur me këto premtime? A kanë rënë poshtë? A janë të çfushizuar? Apo, më keq akoma, a është Perëndia i besës? A mund Perëndia të besohet kur jep fjallën e tij? Dhe Pali, në vargjet 6 deri në 13, na shpjegon përse shpëtimi ynë është i përjetshëm dhe përse premtimet e Perëndisë janë të besueshëm. Ndiqni pak logjikën e tij. Vargun 6. Ai thot që Izraeli asnjëherë ka qenë thjesht etnik. Nuk ka qenë ndonjëherë që Izraeli do të thotë jam me pasaport izraelite, apo jam me prejardhje hebre. Izraeli ka qenë gjithmonë më shumë se sa një kombi. Ka një komb Izrael dhe ka Izraelin shpirtëror i Perëndisë. Pastaj thot, premtimet e Perëndisë kanë qenë gjithmonë për bitë premtimit. Vargu 8 thot që Zoti nuk e ka dhënë premtimet e tij çdo kujt në Izrael. Po kush bite premtimit? Ismaeli, për shembull, ishte biri i parë i Abrahamit.
sipas ligjit, sipas traditës, i paralindurit duhet të ishte edhe trashëgimtari. Po Perëndia nuk zgjodhi Ismaelin, por Isakun. Pra, Zoti gjithmonë i ka zënë premtimet jo një komb i tërë, Izraelin, po disa individ që ai ka zgjedhur nga Izraeli. Dhe Zoti ka zgjedhur njerëzit gjithmonë në mënyrë të pakushtëzuar. E kemi shembullin e Ezaut dhe Jakobit këtu. Çfarë thot pali në vargjit 10 deri në 13? Po zgjedhja e Zotit ishte para lindjes së tyre. Para se të lindëshin ata, Perëndia vendosi që të zgjedhi Jakobin. Edhe, e njëjtë gjë është vërtet për ne. Efesianët 1:4, thotë që para themelimit të botës, Perëndia na zgjodhi në të, në Krishtin Jezus. Gjithmonë, Perëndia ka zgjedhur njerëzit në përjetësi. Pastaj thotë që zgjedhja e Zotit nuk ishte sipas veprave të tyre. Ata nuk ishin pasur mundësi që të bënin të mirën apo të keqen kur Perëndia zgjodhi ata. Do më thënë Zoti nuk ishte ndikuar nga veprat e tyre, nga zgjedhjet e tyre, apo nga ndonjë gjë që ishte brenda tyre. Zgjedhja e Zotit nuk ishte sipas meritës e tyre. Në vargun 12 ai thotë që me i madhi do t'i shërbej më të voglit. Do më thënë, ai që meriton t'i shërbehet, do t'i shërbej tjetrin. Perëndia ka zakon, nëse mund të them këtë, që të kthej përmbys gjërat në botë. E mbani mendin e 1 Korintësve, jo shumë prej jush ishit të urt, jo shumë të ditur, jo shumë të pasur, jo shumë fisnik, po Perëndia zgjedh gjërat e mëdha të kësaj bote që të tupuroj të urtit, e kështu me radh. Zgjedhja e Zotit nuk është si pas gradës, apo si pas merites, po zgjedhja e Zotit është si pas planit të ti. Vargun 19, a i thot që e zgjodhi atë që të mbete i pa tundur qëllimi i Perëndisë për të zgjedhur, jo prej atë, si pas veprëve, po prej ati që thëret. Me fjalë të tjerë, kur Zoti ka zgjedhur njerëz nga Izraeli, ka bërë këtë një mënyrë krejtësisht të pakushtëzuar. Jo sepse bën të miren, jo sepse merituan, jo sepse Zoti parashikoi se qa do të bëni në një të ardhmen në largët, po thjesht, ky ishte planiti. Edhe pastaj, a i shtron një pyetje të dytë. A është Perëndia drejt? Do më thënë, nëse Zoti zgjedh disa për shpëtim, dhe kalon si për disa të tjerë dhe nuk e shpëton ata, a nuk bën Zoti të pa drejt kjo? Do më thënë, disa mendojnë që, dëgjoj, nuk është drejt që Zoti nuk shpëton të gjithë. Pse shpëton Perëndia, ose zgjedh Perëndia disa dhe jo të tjerë? Fakti që pali e shtron këtë pyetje shumë do më thënë se. Fakti që bën këtë pyetje, a nuk është Perëndia pa drejt, do të thotë që ai po mëson diçka për zgjedhjen e pakushtëzuar. Zdo hante debat nësaj do thoshte, unë do të zgjedh ata me gradë shkencore. Unë do të zgjedh ata që kanë bërë mirë. Unë do të zgjedh ata që kanë besuar tek Ungjilli. Nëse pali do kishte thënë këto gjërat, zdo kishte shtruar këtë pyetje fare. Dhe më është prova, brenda tekstit, që pali po mëson në mënyrë të qartë që zgjedhja është të pakushtëzuar. Edhe reagimi i tij, vargun 14, kur mos qoftë. Tani, përse nuk është pa drejt zgjedhjen e Zotit? Në rast të parë, sepse zgjedhja e Zotit ka të bëjë me mëshirë dhe jo drejtësi.
Këtu angatorohen njerëzit. Njerëzit mendojnë dëgjoj. Të gjithë ne kemi të drejtë tona. Edhe Zoti po shkel të drejtë tona njerëzore, duke zgjedhur disa për shpëtim dhe jo të tjeret. Po nuk kemi asë një loj të drejtë. Përse? Sepse të gjithë ne jemi fajtor. Ne jemi më këtar. Të gjithë më këtuan dhe u privuan nga lavdia Perëndisë. Atëherë, unë nuk kam të drejtë të shkoj për para gjykatësit dhe të them, ti duhet më lirosh mua nga burgu. Ti duhet më falësh mua nga mëkati. Ti duhet më shpëtosh mua. Unë s'kam asë një të drejtë, jam fajtor i tëri. Dhe si e tilë, kur Perëndia më zgjedh, nuk është ndonjë gjë tjetër veç mëshirës së ti. Të kemi të qartë në vargun 15, ai do të ketë mëshirë për atë që do të ketë mëshirë. Dhe do kemë zemëshuri për atë që do të kemë zemëshuri. Gjukaci ka si privilegjë, si të drejtë, që të mund të liroj apo jo njerëzit fajtor. Prezidenti Amerikës e ka të pushtet, çdo vit, më duket vit i ri e bën, edhe i lirë me të bën, e liron disa të bërgosrit. A janë fajtor? Po. Tani, a lironi lirë me të tërë të bërgosrit të Shqipërisë? Po jo se do bërë nami. Zdo kishim drejtësi fare pastaj, apo jo? Nësi lirë me të do liroj të gjithë të bërgosrit të Shqipërisë, do së thotë s'ka drejtësi këtu fare. Po ai ka të drejtë, si prezident, të liroj disa. Po nësi lirë me të ka këtë dhe nuk kundërshtojmë atë, si mund të kundërshtojmë një Perëndi i drejtë, i mençur, i shenjtë, i mirë, i dashur, i mëshirshëm, që di gjithçka, që nuk më këton kur. Si mund të hahemi me Zotin, kur ai nuk po vepron si pas drejtësis, ai po vepron si pas mëshirës në zgjedhjen e ti. Rast të dytë, sepse zgjedhja e Zotit nuk varet nga njeriu, po nga mëshirë e Perëndisë, vargon 16. Kështu pra nuk varet prej ati që do, as prej ati që vrapon, por nga Perëndia që ka mëshirë. Shumë e rëndësishme ky varg. Jo ati që do. Cila është doktrina e ungjilloreve në përgjithësi në Shqipëri? Kjo është. Zoti para themelimit të botës, pa që një ditë, fabi do të besoj tek Jezusi. Dhe për këtë arsye, Zoti zgjodhi atë. Tani, ku bazohen? Rumakët 8:30. Atë që a i paracaktoj, ose më mirë, atë që ka njohur që më parë. Po shumë i gabuar, si mendim. Përse? Sepse fjallën Rumakët 8:30 i referohet një marrëdhënie dhe jo një fakt. Unë nuk di, fabi, e njoth atë. Ndryshon komplet. Perëndia nuk dinte diçka për ty. Perëndia të ka njohur. Mua më pëlqen edhe në përkthimin e greqisht, septuaginti, të ligjit të përtërir 7. E mbani mend kur Moesiu po i flet Izraelit edhe sot, po Perëndia nuk ju zgjodhi, sepse ishin më të shumtët apo më të mirë, po sepse ju deshi. Edhe fjale që a i përdor, Moesiu, ka të bej me njohja. Është marrëdhënie. Nuk është
njohuria. Në më dhënë, vetë fjallë në Roma kapitulli 8, vargun 30, nuk në lejon që të semi që Zoti dinte diçka për ne. Shkrimi bën shumë të qartë që shpëtimi varet nga zgjedhje e Zotit. Le të përdorim një shembull i njohur. Gjoni 1:12. Por të gjithë atyre që pranuan, a i u dha pushtet të bëhen bi të Perëndisë, atyre që besojnë në emrin e ti. Pik, shumica e kishëve nuk vazhdojnë me. Pastaj, thot Gjoni, të cilët nuk lindën, as prej gjakut, as prej vullnetit të mishit. Të thuash që Zoti më zgjodhi sepse unë zgjodha atë, është të jesh në kontradikt me dëshmin e qartë të shkrimeve. Unë zgjodha Zotin sepse ai më zgjodhi mua, dhe më rilindi dhe më bëri të lirë që të mund të besoja tek ai. Është një mohim të mëkatshmërisë plot. Nëse një njëri është i vdekur në fajt dhe mëkatet, nëse një njëri është i verbuar nga i ligu, qysh mund të zgjedh Zotin? Qysh mund të bëj një vendim që të besoj tek ungjili vetë? Po është pa mundur. Një njëri mëkatar nuk mund të zgjedh Zotin nëse Zoti nuk e rilind atë. Dhe nëse zgjedhja jon varet nga besimi ynë, do thotë që nuk jemi të shpëtuar me anë të Hirit. Nëse është Zoti më zgjedh, sepse unë besoj tek ai. Po, ku qëndron Hiri këtu? Në më nësi 95% Hiri dhe 5% merite e Willit, që arriti të kuptoj unë gjilin dhe të përqëfoj atë. Tani nëse Zoti të zgjodhi, sepse e pa që do besoje, kjo do të thot automatikisht që Hiri i Zotit bie poshtë. Është edhe Hiri i Zotit, po edhe merite jote. Edhe kjo vjedh lavdime nga Perëndia. Thjesht lavdia e Perëndisë preket. Nëse ka diçka në të cilën unë mund të mburëm, ja rritë të kuptoja Biblën. Rria të kuptoja kush është Jezusi dhe unë vendosë të besoja. Kush merë lavdia nga kjo? Po Willi, jo Perëndia. Dhe prandaj Perëndia na zgjedh një mënyrë të pakushtëzuar, sepse kështu merr ai të gjithë lavdinë. Dhe është me anë të Hirit. Në as të tretë, zgjedhja e Zotit nuk është e padrejtë, sepse ajo zbulon natyrën e tij botërisht. Shikoni vargun 17, ai citon Eksodi, kur Perëndia thot pikërisht për këtë gjë të ngrita që të tregoj tek ti fuqinë time dhe të shpalet emrimin në mbardheu. Mënyrën se si Zoti zgjedh apo jo njerëzit, do sjeli lavdi për veten e ti. Do të tregoj fuqinë e ti, do të tregoj mëshirën e ti. Do të tregoj karakterin e ti hynor. Edhe në rast e katërt, a ish kretësisht i lirë të zgjedh kush të doj. Vargun 18, kështu pra, a i ka më shirë për atë që do dhe ngurtëson atë që do. Tani Zoti është gjykatësin, a i ka të drejt të më shiroj këtë doj. Tani disa njerëzit kanë pas konfuzion për vargun 18. A do të thot kur thuet që a i ngurtëson atë që do, që Zoti tani kryon disa njerëzit për qielin dhe disa për ferin?
çaj zgjedh disa për shpëtime dhe disa një do të ngurtsoj dhe do të dërgoj në ferë, jo. Qa po sot Perëndia është si është? Zoti është i lirë të bëjë një nga dy gjërat me një njerëzi mëkatar. O të më shiroj, o thjesht të lë të vazhdoj rrugën e vetë. Mendoni pak për Roma këtë një. Mbani mend se si Pali thot që zemërimi i Perëndisë është shfaqur kundër çdo pabesi dhe padrejtësi të njerëzve. Tani si shfaqet kjo? Zoti i dorëzon njerëzit në butullallëkun, në lakmit, në mëkatet e tyre. E thot në rregull, a doni këtë jetë ju? Vazhdoni. Në më zënë qëfarë pali po thot, nuk është, Zoti kryon disa për shkatërime dhe disa për parajs. Ai po thot, të gjithë ne meritojmë një ferë të përjeqëm, dhe Zoti në hirin dhe mëshirin e ti, disa shpëton, kurse të tjere ti lë, që të vazhdojnë rrugën që kanë zgjedhur vetë. E po, në këtë gjë, ai është krejtësisht i lirë të zgjedhë këtë dojë. Çështja që ne duhet të ngrejmë është kjo. Sa sovranë është Perëndia? Nëse varet nga vendimi ytë, apo besimi ytë, shpëtimi, kjo do të thotë që Perëndia nuk është sovran. Nëse ne themi që ja, njeriu tani mund të zgjedhë Zoti apo thjesht, ja, Zoti është tek dere zemrësate dhe po troket, po e hape, a i do hy brenda. Po të themi këte, kem një problem. Ne thjesht nuk po shpalim dhe nuk po njohim sovranitetin e Zotit. Kur diskutojmë çështjen e zgjedhjes, pyetja është kjo. Kush është sovran? Perëndia apo njeriu në shpëtimin ton? Problemi është që shumica e njerëzve mendojnë që është njeriu. Dhe këtu janë duke ulur Zotin. Sepse Zoti është o sovran mbi gjithçka, o nuk është sovran fare. Shqy që pali nga tregon, së pari që Zoti është i besueshëm, edhe së dyti që Zoti në vërtet është ai që është i drejt në zgjedhjen e ti. Po së treti, pyetje del, a dënon Perëndia mëkatarët kotë? Nëse gjerët varë nga zgjedhje Zotit, dhe jo zgjedhje jonë, nëse Zotit e sovran, po tani kush mund të rezistoj vonetin e ti? Atëherë, pse më fajton mua mëkatarët? Kjo është pyetje që ai ngre nga vargu 20 tek 23-shi. Dhe ai ka dy përgjigje. Së pari, nuk kemi të drejtë fare të bëjmë këtë pyetje. Kush je ti, thot pali në vargu 20? O kush je ti të kundër përgjigje Zotit? Kupton ti që ti je këtu në tokë dhe Perëndia është në qiell? Kupton ti që ti je krijesa? A e është krijuesi? Me kë po fletë kështu? Nga një herë në shtëpi, i mbirë e trash pak zërin. I përgjigjet mamas se me baban nuk e guxon ai po. I përgjigjet mamas me inat apo diçka e tillë, i themon. Shoku, ki kujdes, me kë po flek kështu ti? Kjo është mamaja jote. Po folek shtu me mamaja jote të graposa hon ty. Edhe,
e mbledh vetën ai, bëj change përsëri. Edhe këtë po bën pali me ne. Po e sot ti tani po thua që Zoti na ka bërë robotë dhe ne thjesht po bëjmë atë që thot ai edhe osaj pa drejtë Zoti. Kush je ti të flasësh me Zotin kështu? Je ti balta, jo poçari. Je ti krijesa, jo krijuesi. Kush je ti të flasësh kështu? Po pastaj, e thot që zemër, zgjedhje Zotit zbulon karakterin e ti. Kur Zotit gjukon njerëzit, qëfar tregohet nga karakteri e ti? Vargu 22, zemërimin e ti, fuqin e ti, po edhe që ditërisht durimin e ti. Kur Zotit dënon njerëzit, tregohet edhe durim. Se Zoti mund të kishte nxjerr shpatën nga dita e parë. Ai mund na kishte fshirë nga faqe e Zeut. Por jo, e lë njerëzit ko që të pendohen. Edhe në dënimin dhe në gjykimin e njerëzve, Zoti tregohet i duruar. Unë jam i paduruar. Më ngrej nervat atë të shtëpisë, Po Zoti duron, duron, jep kohë, pas kohë që njerëzit të kthehen. Po mirë, kur ai shpëton njerëzit, çfarë zbulohet nga karakteri i tij? Lavdjeti. Kur dikush shpëtohet, sepse Zoti ka zgjedhur atë, thjesht tregohet lavdinë e tij. Duhet ju drejtoj disa pyetje. A është të kuptuar tënd të Zotit nga Bibla apo vetja? Kur ne flasim për lirinë e Zotit që të zgjedhë këtë dojë të shpëtojë, kur ne flasim për sovranitetin e Zotit si poçarin, si gjykatësin, si sovranin, Sikur kemi një pare hati brenda nesh. Sikur revoltohet pak mishirën. Sikur në vërtet e Zoti kështu? Qeshti është kjo. Në lidhje me zgjedhjen e Zotit, a do të gjukojmë Zotin si pas mendimeve tona, filosofive tona, urtësi son njërzore, Apo a do të pranojmë atë që Zoti zbulon për veten e ti në fjallën e ti? Ajo që rrezikohet, kur ne mohojmë doktrinën biblike të zgjedhjes së pakushtëzuar, është vetë identiteti i Perëndisë. Ju përsëris pyetjen, Koncepti i yt i Zotit, është nga vetja, apo nga Bibla? Pyetja e dytë, si mund të jesh i sigurt që je i shpëtuar, nëse zgjedhja jote varet nga besimi yt? E kam dëgjuar shpesh herë në rinin time, gjëra të shpjegohen kështu. Zoti e shtrin dorën e ti dhe ai nafton sot që të kapim dorën e ti. Ju vetëm ju që keni fëmi, po keni një përambesa. Tani, kur kalon rrugën, a thua ti një pita po mbesës qupës qunit, mbaje fort tek babi? Jo. Plaf. Ti mban dorën e tyre, përse? Se fëmijë e vogël të ikën në mes të rrugës edhe pastaj bëhet hata. Nëse gjerët varen nga besimi im, e po sot jam shumë besimtarun,
edhe nesër jam. Po pastaj, ku është siguria që unë jam I shpëtuar? Zgjedhje e pa kushtëzuar e Zotit është e vetmi mënyrë që ti të jesh I sigurt që je I shpëtuar, sepse varet nga Zoti, jo nga ty. Si mund të ungjëllëzosh nëse ti mendon që zgjedhja varet nga njeriu? Nëse zgjedhja varet nga njeriu, nuk ka mundësi që ungjilli të depërtoj. Unë thjesht do dalë për jashtë në Tiranë, do flasë me njerëzit dhe do përgjëroj ata që të kthehen tek Jezusi. Po cila është natyre e tyre? Po mëkatare, anti-Zot. Çfarë do të bëjnë? Do mohojnë ungjillin sepse kjo është natyre e tyre. Nëse nuk besojmë tek zgjedhja pa kushtëzuar e Zotit, nuk kemi përse të ungjëllëzojmë. Çfarë thuhet në Veprat 13:48? Edhe kombët kur dëgjuan, u gëzuan dhe lëvdonin fjallën e Zotit, dhe të gjithë sa ishin të caktuar për jetën e përjetshme, besuan. Mendoni për Veprat 18. Pali I shkret në Korint. I shkret sepse, e po I han dynja, me probleme, me kundërshtime, njerëzit nuk kthehen, njerëzit po nxjerrin lloj-lloj gjërash. Edhe Pali është gati të heqë dorë nga puna e ungjillit në Korint. Edhe Perëndia dërgon një mesazh Palit, edhe çfarë thot? Mos ki frikë, por fol dhe mos hesht. Pse? Sepse unë kam një popull të madh në këtë qytet. Kur unë e di që Zoti ka një popull në Shqipëri, unë kam siguri që kur të dal me fara në ungjilit, dikur shdo kthehet. Sepse Zoti ka zgjedhur atë. Dhe ai do të përfundoj punën e ti në jetën e tyre. Dhe pyetja e fundit që kam është kjo. Si mund të adhurojmë një Perëndi që nuk është tërësi sovran? Unë gjithmonë kam dëgjuar, njerëzit duke thënë, ja, Zoti po të përgjëronë, Zoti është të gjerë e zemrën sate, duke trokitur, dhe a I thjesht po pre që ti taftosh atë brenda. Që bën ti sovranin, jo Zoti. Kjo bot nuk ka nevoj për një Zot të kufizuar në pushtet. Një Zot që nuk është krejtësisht sovran. Nëse Zoti nuk është sovran, nuk ka shpresë për këtë botë. Nëse ai nuk është në kontrol mbi gjithçka, dhe nëse ai nuk është I fuqishëm të ç'shpëtoj atë që ai zgjedh, a ka shpresë kjo botë? Absolutisht jo. Sepse njerëzit gjithmonë do të kthejnë kurizin ndaj Zotit. Do dalësh për jashtë, do flasësh me njerëzit për Zotin. Nëse ai nuk është krejtësisht sovran, pse të besojmë tek ai? Pse të dëgjojmë ty? Doktrinën e zgjedhjes së pakushtëzuar nuk është një çështje teorike, po është një çështje kush do marrë lavdi nga shpëtimi yt.
Çfarë lloj perëndi beson ti? Dhe në fund fundit, është ajon që na bën adhurues të Perëndisë. Vëllezër motra, unë e di çka kam qenë para se të isha besimtar. Dhe unë e di se sa mëshirë Perëndia ka pasur ndaj meje. Dhe unë prandaj duhet të lëvdoj emrin e Zotit tërë ditën. Dhe unë prandaj duhet të shërbej Zotit. Dhe unë prandaj e kam lënë shtëpinë time në Skotsi për të shërbyer në Shqipëri. Dhe unë prandaj duroj të gjitha përse. Sepse unë e di çfarë isha. Dhe unë e di që një Zot sovran nga hiri i ti më shpëtoj. Nëse është një qikë nga hiri dhe një qikë nga besimi ytë, që ndodhë? O Zot, sa i mrekullueshëm emri ytë dhe sa mirë që besova tek ty. Zgjedhja e Zotit është zjarri që ushqen adhurimin tonë. Sepse kur ti kupton që zgjedhja e Zotit ka qenë pa kushte, atëherë je thjesht i befasuar, i manitur nga mëshira e tij. Edhe ti do të adhurosh, të shërbesh, të shpallesh këtë Zot që ty të ka shpëtuar. Vëllezër motra, kjo është një doktrinë e vështirë dhe ka shumë mistere në lidhje me këtë. Sepse shkrimi nuk zbulon përse Zoti na zgjedh. Po na thot shkrimi, a nuk do të bëj gjykatë si i botës, atë që është e drejtë? Dhe misterët që janë në fjallën e Perëndisë, ne duhet të pranojmë si që janë. Gjerët të fshehura i përkasin Zotit, thot ligji i përtërirë 28:28. Po gjerët të zbuluara, ne dhe bitan dhe bive të tyre. Pse? Që ne të t'i bindemi. Janë shumë gjerët në lizi me zgjedhjen e Zotit që mendja e njeriut nuk ka kuptuar dhe nuk ka për të kuptuar. Por ajo që është zbuluar, në është dhënë, që ne t'i bindemi Zotit. Dhe ne t'adhurojmë atë. Edhe apeli im është i thjeshtë. Mos prano fjallën e njeriut për zgjedhjen e Zotit. Prano atë që thot fjallë e ti. Lere fjallët të flasi. Edhe kjo e vërtet do të transformoj ty. Sepse ti tërë ditën dhe tërë jetën, thjesht do të duash të lëvdosh, të shërbesh dhe të shpallësh këtë shpëtimtar. Zotin a bëkoftë.